Ju përshëndes sot nga Derma Center, ku do të jemi me kirurgun Paolo Brama, i cili do ta njohë më shumë për sa i përket problematikave të lëkurës. Megjithatë, do të flasim më gjërësisht për ato shenjat e lindura që janë në lëkurën tonë, për mënyrën se si mund të kurohen ato dhe a ka një zgjidhje për to, duke parë që dhe mjekësia sot ka avancuar shumë. Doktor, faleminderit dhe të përshëndes. Mirë se erdhe në Sin Familia. Faleminderit. Doktor, cilat janë disa prej atyre shenjave të cilat lindin me njeriun, por që në fakt mund të kenë një kurim në ditët e sotme? Allora, sì, parliamo di macchie Këto cutanee, lloj macchie cutanee njollash mund të lindin. Këto lloj njollash janë të shpjegueshme në dy mënyra. Njëra tipologji vjen nga hiperpigmentimi dhe këto njolla janë më të errëta se pjesa tjetër e lëkurës dhe pjesa tjetër është ipopigmentimi që do të thotë që lëkura është më e qartë, pra këto njolla janë më të qarta se pjesa tjetër e lëkurës, ose ndryshe e quajtur vitiligo. Per Për sa i quanto përket riguarda la vitiligos, vitiligine, është një sono malattie tipologji, che një comunque sintom sono molto shumë e rëndësishme difficili da dhe me një mundësi shumë të ulët rikuperimi. Forse si potrebbe provare con qualche beneficio, però si sta provando in questi anni Ajo con që është vënë re në terapie vitet e fundit, respiratorie PRP-ja, pra che piastrinat, potrebbero kjo in lloj alcuni casi teknike është duke migliorare ndihmuar l'efficacia. rikuperimin e vitiligos. Jo në të gjitha rastet, por është vërejtur që ka dhënë rezultat. Molto più semplice trattare la macchia iperpigmentata, Më quindi e con lehtë creme, për të trajtuar është tipologjia e alcune njollave më të migliorate errëta, grazie sepse alle fillohet me polveri, kremrat, oppure për shembull ato që trattando con janë specifike per pigmentin e lëkurës, duke kaluar pastaj tek pleksi dhe më pas tek lazeri. A ka një arsye shfaqja e këtyre shenjave? Forse oggi una ragione importante può essere il sole. Ndoshta sot një arsye shumë e rëndësishme mund të jetë dielli. Mund të flasim Oppure edhe për ushqimin, por jo potremmo shumë anche për ushqimin, se parlare sa për ajrin që jemi duke thithur dhe delle që është shumë temperature dell'aria, per i quanto dell'aria che ndotur. respiriamo, che è inquinata molto spesso. La frequenza maggiore si ha nei Frequenza giorni më e madhe gendet tek giornate personat chiare, që janë giornate chiare, me giorni tipologjinë e lëkurës nubosi. së qartë, pra flokët bionde edhe lëkura e qartë. Il trattamento, appunto, come dicevo prima, a secondo della profondità della macchia, Për può trajtimin e essere këtyre quello njollave, ashtu si thash dhe del më parë, Plexol, është che è Plexer, una specie që di është një bruciatura ed è trajtim una nuk është i ionizzazione di un dhimbshëm gas quasi dhe është i inodore. E nevojshëm forse, për të diciamo, qartësuar risulta këto molto più njolla, utile nelle macchie superficiali. Le ndërsa macchie kur quando njollat sono janë shumë più të thella, profonde, bisogna però raccomandohet andare laser, con una sepse crema duhet più të di shkojmë pak forza më e në thellësi dhe me sicuramente il më pak laser forcë për è qartësimin la e këtyre tecnica njollave. ideale. Për È para se të necessario bëhet fare una çdo lloj visita ndërhyrje specialisti në o lëkurë, dermatologo. është e nevojshme E një il vizit tek dermatologo, quindi dermatologu, sepse indirizza është dermatologu që il medico drejton estetico pazientin a tek fare kirurgu alcuni me trattamenti. tipologjinë e trajtimit që ai duhet të kryej. Kur duhet të drejtohen fëmijët tek mjeku specialist për të parë shenjat të cilat ata i kanë që nga lindja? Non troppo presto, Do sicuramente të sto thoja jo dermatologo shumë delle shpejt, të macchie. paktën mbas të Certo, una 14 consulenza vjetave, sepse një dermatologica konsulencë non tek è un trattamento specialisti che mund tu të bëhet, puoi ajo fare nuk con është asgjë, qualsiasi pra cosa. nuk është Però një aspetterei ndërhyrje, por përpara se anche të ndërhyrsh tecniche tek një fëmijë me invasive teknika simili invazive, all'ortopedico. është më mirë që të presim të paktën 14 vjetë e sipër. Do të cilësoni të problematikën më të rëndë të shfaqjes së shenjave në lëkurë që në lindje? Dalla nascita ci sono appunto delle malformazioni, le Ne malformazioni, deri tani quella è folëm effettivamente për njollat abbastanza e lëkurës dhe difficile për da mënyrën e fare. tyre të kurimit, E por adesso ka soprattutto parlavamo e malformime që trattiamo lindin së le bashku me macchie fëmijët che con dhe il per këtë tempo vengono tipologji fuori perché abbiamo messo in causa il sole, ose per questo sintomo, mund do t'isha idesh qualsiasi altro që duhet tipo të presim. Pra, tek di fëmijët duhet të problematica shkojmë dovuta me al tempo shumë dovuta allo kujdes. smog. Nuk Sui bambini bisogna nuk andare është një gjë molto shumë e piano, thjeshtë molto dhe piano, zakonisht duhet avere un të presim pak. equilibrio. Pra, nuk është një diçka që e shohim sot dhe direkt duhet të ndërhyjmë. Doktor, jeni këtu edhe për të shkëmbyer eksperiencën tuaj dhe për të dhënë mbase më të mirën nga ju dhe për dermatologë të tjerë. Unë vi prej shumë kohësh në Shqipëri, Sistemi është e italiano vërtet, por nuk dua të sicuramente them me këtë delle që jam më dermatologhe, i mirë se assolutamente kolegët no. Io shqiptar, vengo por qui kundrazi kam con le bashkëpunime me kolegë dermatologhe shqiptar albanesi che të sono cilët janë shumë fantastici, të mirë, e i molto falenderoj për bravi. bashkëpunimin E dhe cioè, ndoshta io janë i me trattamenti patjetër ad edhe më essere të molto mirë se ne. lavorate.
Doja të thoja që nga bashkëpunimet që kemi pasur me kolegët shqiptar, ajo që më është komunikuar është fakti që ka janë shumë të shpërndar melanomat. Dhe prandaj edhe këshilla ime në këtë rast është e lidhur ngushtë me atë që kam dëgjuar nga kolegët, faktin e paraprirjes së këtyre problematikave. Pra, ajo që mungon është paraprirja. Do më thënë, një vizitë, kur shohim ndryshimin e lëkurës, ngjyrën e saj, apo kur na del ndonjë njoll, më njëherë të bëjmë një vizitë dermatologu për të parë nëse është diçka shqetësuese ose jo, dhe pastaj mbas vizitës dermatologut na këshilloj se cila është ndërhyrja e duhur në atë rast. Për të gjithë ata që mund të kenë shenja të lindura në lëkurë, mund të ketë shpresë për t'i hequr ato dhe për t'i kuruar? Duke më njanuar pak vitiligon, që është një lloj problematike e theksuar dhe më pak më e vështirë për llojet e tjera të njollave në lëkur, patjetër që po. Pra mjekësia ka bërë përpara dhe ndihmon në heqjen e tyre. Do doja një këshill nga ju sot për të gjithë ata teleshikues që janë duke të ndjekur në programin Si në Familje për kujdesin që duhet të bëjnë për lëkurën e tyre dhe por gjithashtu për mënyrën se si duhet të trajtojnë veten edhe në raport me mjekun për të shkuar, për të u vizituar edhe për qenë mbase më të kujdesshëm. Fondamentale come in tutte le malattie la prevenzione. Per cui io consiglio tutti i cittadini. Vjen në mendje ti këshilloj gjithë teleshikuesve, është fakti i paraprirjes. Pra, mos i lënë gjërat që të agravohen, por që vizitat tek dermatologu të jenë të vazhdueshme për të mos arritur pasaj tek simptomat e rëndësishme, por për t'i paraprirë ato. Dhe kjo vlen jo vetëm në dermatologji, por në të gjitha tipologjitë e sëmundjes, pra për një kurim të mirë të vetes.